Mevlan Shaba sapo I bëri një thirrje publike, Big Brother VIP Albania vëllai të madh dhe në këtë rast Arbana Osmani, Mevlan Shaba, ish konkurrenti I emisionit të dashurisë, ka publikuar ditën e sotme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në profilin e tij në Instagram njas me question ku fansat e kanë pyetur në lidhje me jetën e tij personale. Por ajo që ka rënë më së shumti në sy se një prej fansave e pyet me Vlanin nëse ai dëshiron të jetë pjesë e Big Brother VIP Albania dhe përgjigja e tij ka qenë: "Pse jo, do të ishte shumë bukur, por këtë gjë e di vëllai I madh."